Televizioni ABC. Zoti Zonës Kryeministër, a mban qeveria përgjegjësi politike, institucionale apo edhe morale për faktin se një sër ministri është kanë lejuar sipas pakut që kolegu juaj Lefter Koka me një dorë të vetme me intender të marrë 4 milion dollar për afërsisht rrushfet? Dhe a kanë qenë motivet e kolegëve tuaj në ministri, në qeveri të ngjashme me ato të Lefter Kokës për të mbyllur sytë në këtë proces? Ju faleminderit. Përballja me drejtsinë është individuale, nuk është as kolektive, as politike. Faleminderit. Zoti Ahmeda, një pyetje tjetër. Klevin Muka, 2 CNN. Po, ju lutem. Inceneratorit Elbasanit nesër i përfundon kontrata me qeverinë dhe si sipas kontratës duhet i dorëzohet bashkisë Elbasanit. Në kushte që ajo është në sekuestro, ku do të përfundojnë mbetjet e Elbasanit? Ka i procedurë të përcaktuar ligjore për të gjitha ato që përmendët ju, qoftë edhe për asetin publik pronë shtetit të Elbasanit. Faleminderit.